Parlamenti voton sot nëse do t'i drejtohet apo jo gjykatës kushtetuese për rastin e mandatit të deputetes Olta Gjatshka. Majoranca dhe opozita kanë paraqitur dy raporte, ndërkohë që ish-ministria tha se nuk kishte përfituar para publike. Teksa kuvendi pritet të shprehet me vot për dërgimin ose jo për shqyrtim në gjykatën kushtetuese të mandatit të saj. Olta Gjatshka i cilsoi shpifjet e akuzat e ngritura nga opozita, duke thënë se ajo dhe bashkëshorti nuk kanë përfituar asgjë në kundërshtim me ligjin. Shpifje. Unë dhe familia ime nuk kemi përfituar asnjë qindarë nga fondet publike. Zero. Asnjë centimetër katror truall shtetror. Zero. Asnjë lehtësi procedurale të ndryshme nga gjithë të tjerët. Zero. Prej razi mohoj që kompania e bashkëshortit të saj të jetë favorizuar për dhënien e statusit të investitorit strategjik. Asun, asne, as bashkëshorti im, as nga shteti nuk është dhënë as pak asnjë status ekskluziv, por tërësisht ligjor si dhjetra e dhjetra si përmarjeve të tjera, si përmarjes ku im shoqësh pjesë me një investim 100% privat dhe të mbështetur në një dokumentacion 100% transparent dhe të verifikushëm pa asnjë vështirësi nëse doni. Nuk është shkelur asnjë ligj dhe nuk është bërë asnjë paligjshmëri apo favorizim i veçantë. Demokratëve me cilët replikoi gjatë seancës plenare u kujtoi se kushtetuesja e ka pushuar çështjen ndaj saj që në janar të vitit të kaluar. Ndaj dhe kuvendi tha se nuk ka për çfarë të votoj. Jam menduar të rinë këtë detyrë apo tiki, të vazhdoj të merë me politika apo të dorëzoj mandatin dhe të shpëtoj nga ky linçim. Sot kuvendi s'ka çfarë voton fare për mua personalisht, sepse çështjen time gjykata kushtetuese vendosi ta pushoj me vendim këtë çështje absurde. Pse është lidhur pas patallonave të Edi Ramës dhe nuk shkon në gjykatën kushtetuese? Nga drejtësia zakonisht fshihen kriminalët. Ke ardhur këtu me ngjyrat e partisë tënde politike, me interesat e vogla të ditës për të bërë inkuizitorin e madh. Rezulton që në pronën që Edi Rama i ka dhënë bashortit të zonjës që bëri avokaten këtu, janë 11.000 metër katror pronë publike që janë grabitur me letrat falsifikuara. Dhe pasi i kanë falsifikuar letrat për 5 ditë, kanë kaluar në pronësi prona publike të bashortit. Kryeministri nuk shpërndan prona. Cili do që e nje sa do pak çështjen e pronave në Shqipëri, e di që AMTP-t, vendimet e kthim kompensimit pronave, vendimet e gjykatave, vendosen mbi një hartë e cila nuk është e regjistruar si shtetërore, zoti Bardhi. Sipas ish-ministres së jashtme, kompania e bashkëshortit të saj ka përfituar në mënyrë ligjore një nga 1500 kontratat e përvitshme të qeras për sipërfaqen e plazhit përpara hotelit.